Përgjegjëse e sektorit të përmirësimit të klimës së biznesit në drejtorinë e planifikimit strategjik në Bashkinë Shkodër. Mirëmëngjes Jasmina, mirë se erdhe në studion ton. Mirëmëngjes dhe mëngjesit gjithëve. Unë ju falenderoj shumë për ftesën dhe për mirëfilësinë tuaja. Natyrisht është e bukur që zërat e ndryshme që na vinë nëpërmjet mikrofonit të radios dhe që shpërndajnë impulset e punës në sektor të ndryshëm, jo vetëm që zbukurojnë studion dhe transmetimin ton, por i japin atij freski dhe informacion për dëgjuesit që na ndjekin, për të gjithë ata që janë fansa të programit ton, sepse ai transmetohet edhe në faqen Mirëmëngjes Shkodër në Facebook. Jasmin, je përgjegjëse e një sektori të veçantë, do të thosha, në drejtorinë e planifikimit strategjik, pikërisht në sektorin e përmirësimit të klimës së biznesit. Në fakt, cili është objekti i punës suaj? Ku drejtohet ai? Me çfarë merreni kryesisht? Kuptohet që drejtohet tek bizneset, po në çfarë këndi shikoni ndikimin tuaj? Sikurse e përmendet edhe jo, sektori ku unë përgjegjës është sektori i përmirësimit klimës biznesit. Nga vetë fjala mundohet që të përmirësoj, të facilitoj, të lehtësoj, të zbuz burokracitë të ndryshme që ekzistojnë në tregun e punës dhe të bizneseve, në mënyrë që t'i dim sa më shumë në ndihmë bizneseve që operojnë në bashkinë tonë. Sektori im është një ndër dy sektorët e drejtorisë, sektori i përmirësimit klimës biznesit, ku bëj pjesën dhe sektori i planifikimit strategjik. Në rast se mund të përmbledhi me dy fjalë se çfarë objekti kryesor kanë këto dy sektor, mund të them që sektori i planifikimit strategjik merret me hartimin e programeve kryesore afatgjata për zhvillimin ekonomik të bashkisë tonë, të bashkisë Shkodër, tashmë një bashki e madhe në territorin e saj. Merret me projekte zhvillimore gjithmonë në aspektin ekonomik. Ndërsa për sa i përket sektorit të përmirësimit të klimës biznesit, pika ajo të cilën ajo të cilën sektori ka si objektiv kryesor është identifikimi dhe promovimi i mundësive për zhvillim ekonomik, sikurse e thash, lehtësimi i procedurave administrative dhe krijimi i mekanizmave mbështetës apo nxitës në mënyrë që bizneset tona të operojnë në një mjedis sa më të sigurt dhe sa më të favorshëm ekonomik. Identifikimi gjithashtu i mundësive sektoriale për zhvillimin ekonomik. Asistojmë gjithashtu në projekte të ndryshme që kanë të bëjnë me krijimin e vendeve të lira të punës, gjithmonë në një bashkëpunim shumë të mirë dhe shumë të qëndrueshëm me zyrën rajonale të punësimit Shkodër. Gjithashtu një ndër objektivat tonë është edhe përthithja e investimeve të huaja në bashkinë tonë, kjo e bërë në bashkëpunim me Agjencinë e Investimeve Shqiptare AIDA. Pra, siç po dëgjojmë, është një gamë e gjerë, madje me mjaft interes të problemeve, të shtrirjeve, të interesave, jo vetëm të bizneseve, jo vetëm të punëdhënësve, por edhe të punëkërkuesve. Gjithsesi lidhet me zhvillimin e këtyre bizneseve, me paraqitjen e problemeve dhe kërkesave të tyre, por njëkohësisht ka një interes mjaft të gjerë, pasi lidhet me ato çfarë kërkojnë njerëzit në punë, lidhjet e tyre me këto biznese. Në fakt, po t'i hedhim një sy hartës bizneseve, çfarë tregon ajo? Bizneset që operojnë në Bashkinë Shkodër janë të larmishme, ashtu sikurse në të gjitha qytetet dhe bashkitë e tjera të mëdha. Mjedisi ku ato operojnë nuk është gjithmonë i sigurt, ka të papriturat e veta. Në rast se mund të flasim për sektor të ndryshëm të bizneseve që operojnë tek ne, përmendim sektorin e përpunimit të produkteve ushqimore, konfeksionimin e veshjeve, fason të këpucëve, sektorët e prodhimit të materialeve të ndërtimit, të duraluminit, të hekurit, industri të tjera përpunuese që ka bashkia jonë, duke mos lënë harres edhe pjesën e shërbimit që
pjesën e sektorit të shërbimit që operojnë biznese që operojnë në bashkinë tonë. Ndërkohë, duke ju referuar edhe një hartë mjaft të gjerë të 11 njësive administrative, kjo larmi do thosha shtohet apo ja? Absolutisht shtohet. Tashmë Bashkia Shkodër nuk është më vetëm qyteti i Shkodrës, është një bashki shumë e madhe me 10 njësi administrative dhe qytetin, pra 11 njësi gjithsej. Harta e bizneseve është e shpërndarë në të gjitha njësitë administrative. Mund të themi që përgjithsisht janë të lokalizuar dhe të fokusuar në qytet, por edhe njësitë e tjerë, edhe njësitë administrative tashmë po zhvillojnë gjëtja më tepër iniciativa familjare për të bërë biznes. Ndoshta janë iniciativa të vogla, por që me një mbështetje nga ana nga ana e politikave qendrore, nesër pas nesër edhe ato bëhen bizneset më dhaja, sikurse këto që operojnë tashmë në qytet. Jasmin, duke pas përballë një hartë të tillë të bizneseve, natyrisht në një qendër siç është Shkodra, cilat janë ato instrumente që ju lidhin dhe që operoni ju me ta? Me sa di unë, kohët e fundit jeni duke përgatitur dhe një botim. Po, një ndër instrumentat që ne po përdorim për të përmirësu klimën e të bërit biznes në bashkinë tonë është edhe promovimi i bizneseve që operojnë në bashkinë tonë. Ne momentalisht jemi duke përfunduar këtë botim për cilin po flasim. Është një botim me disa biznese që mund të thuhen si bizneset më të mëdha prodhuese të bashkisë tonë. Kemi prekur sektor të ndryshëm, nuk jemi fokusuar vetëm në 2-3 sektor. Gjithsej botimi ka 7 sektor dhe numri total i bizneseve që janë të përfshirë në to është rreth 30 biznese. Nuk është numër i madh, është numër i vogël në krahasim me bizneset që operojnë në bashkinë tonë, sepse bizneset janë të shumta. Por për këtë vit, ky ishte plani i punës. Pastaj në të ardhmen, me kërkesën e biznesit, me kërkesën e trekut, do shohim nëse është e nevojshme që ky botim të bëhet edhe më i gjerë, të përfshihen shumë më tepër biznese dhe fusha të tjera të bërit biznes, jo vetëm bizneset prodhuese. Si e keni titulluar ju këtë botim, që e keni në përgatitje, apo akoma nuk është? Po, është në përgatitje, është në fazat e tij përfundimtare, është profili i biznesit Bashkisë Shkodër. Ju keni zgjedhur rreth 30 biznese. Sa përqind përbëjnë këto 30 biznese të totalit kësaj panorame të madhe? Përqindja e 30 bizneseve në totalin e bizneseve që operojnë në gjithë Bashkinë Shkodër është e vogël, pra numri 30 nuk i përfaqëson me përqindje, jemi munduar t'i përfaqësojmë me sektor. Pra duke mos lënë harres asnjë prej sektorëve prodhues, gjithmonë bëhet fjalë, jo për sektorin. Në fakt kërkesat mund të jenë të shumta, apo ju si zgjodhët këto 30 biznese? Gjithmonë në bashkëpunim me institucione të tjera, sikurse që ishte zyra punës, me cilën sikurse thash kemi një bashkëpunim të vazhdueshëm me drejtoritë të tjera të bashkisë tonë, me drejtorinë të ardhurave, me atë të bujqësisë, sepse bizneset janë të një game të gjerë. Gjithmonë duke pasur parasysh impaktin që këto biznese, sepse e thash jemi munduar të përzgjedhim bizneset më të mëdha, impaktin që kanë këto biznese në fuqinë punëtore, sa punëtor kanë të rekrutuar këto biznese, dhe gjithashtu në aftësinë e vet prodhuese. Sa prodhim japin dhe sa e përfaqësojnë qytetin tonë këto biznese. Në fakt, ishte kërkesa juaj apo e bizneseve për të përfshirë në këtë botim? Duke parë që nuk kishte një botim të tillë në treg, ishte iniciative bashkisë, ishte iniciative zyrës që të bënin një përpjekje që të përfaqësonin bizneset e bashkisë tonë. Në mënyrë që edhe në momentin kur një investitor i huaj kërkon të di se cilët janë sektorët kryesor ose kyç të prodhimit që operojnë në bashki, ne të kemi një botim të tillë në dorë, edhe në për panajere të ndryshme që organizojmë brenda dhe jashtë qytetit, të kemi se çfarë të paraqesim, të kemi mundësinë të përfaqësojmë bizneset e qytetit. Sa u përqafua kjo nga bizneset që ju u drejtuar? Bizneset tashmë, bizneset që ne kemi përzgjedhur janë bizneset të mëdha, tashmë kanë ndërtuar vetë rrugën e të bërit biznes, e kanë arritur suksesin. Në fillim u duk si një iniciativë
e cila kishte ato pengesat e saja, sepse jo të gjithë bizneset kërkonin që të promovoheshin, duke pas parasysh që bizneset operojnë jo të gjitha në zona të dukshme. Nga një herë promovimi që kërkonim t'i bënim nuk ishte në të njëjtën linjë me mendimin e tyre. Jo gjithmonë ato kërkojnë aspekte. Duke mos dashur të kaloj në për tema tjera, ne e dim që bizneset, jemi koshent që bizneset jo të gjitha operojnë në formalitet të plot dhe ndoshta jo të gjithë kanë dëshirë të dalin në një botim të tillë dhe të identifikohen si bizneset më operuese. Me që kjo ishte një hap i parë dhe besoj që do të pasohet në të tjerë. Mendoni se kjo do të kthehet në një tradit botimi ndoshta i përvitshëm apo kohë pas kohe? Po. Besojmë që do jetë një tradit tashmë. Në fakt, çfarë pasqyre ka ky libër? Bazohet edhe te teknologjia që përdorin, tek shumëllojshmëria, gama. Më tregoni diçka rreth këtij botimi? Për gjithë secilin prej bizneseve që janë pjesë e botimit, jemi munduar të përfaqësojmë me anën e një panorame, një pasaporte të biznesit, për të treguar se si fillim ku është i lokalizuar si biznes, si titullohet, kush është administratori, kontaktet e biznesit në rast se dikush kërkon t'i kontaktoj me adresë e-mailit, me numër telefonit. Pastaj është një përshkrim i shkurtër i biznesit, si e ka arritur suksesin biznesi, sepse vitet që kur janë hapur, kanë qenë fillimet e tranzicionit, vazhdojnë në një periudhë të gjatë dhe bizneset i kanë qëndruar gjitha ndryshimeve të kohës, kanë arritur të mbjetojnë në treg dhe sot tashmë janë bizneset fuqishme. Përveç peripecive që kanë hasë, cilat janë sukseset e tyre. Pastaj kjo është një përshkrim i shkurtër i historikut. Pastaj libri përmban edhe gamën e produkteve që biznesi prodhon, cilat janë linjat e prodhimit. Në një teknologji të veçantë kur biznesi e ka dhe bizneset e tjera të së njëjtës fushë nuk e kanë, jemi munduar ta evidentojmë dhe ta vëmë në pak. Si është rrjeti i shpërndarjes së këtyre bizneseve, ku i kanë pikat e shitjes, nëse kanë pika shitje brenda territorit tonë, apo për sa i përket bizneseve fason, të cilat në përgjithësi nuk operojnë, nuk shesin mallin e tyre, produktet e tyre brenda vendit, ata i tregtojnë jashtë. Me cilat shtete janë këto kontrata. Dhe jemi munduar edhe me anën e pjesës narrative, por edhe me një hartë të tregojmë se si është rrjeti tregtar i shtrirjes së këtyre bizneseve. Jesmin, përveç fuqisë punëtore, që është të thuash baza e punës, si është numri i specialistëve, profesionistëve që drejtojnë linjat veçanta prodhimi, pra e mendimit profesionist, si përfaqësohet në këto biznese? Në fakt, kjo është një hendet në të bërin biznes, brenda territorit ton, por edhe më gjerë, flas për gjithë Shqipërinë, sepse në fakt bizneset gjithmonë kërkojnë profesionist, specialist dhe ndoshta nuk i gjejnë treg. Duhet një përqasje shumë më e mirë e formimit, qoftë profesional, qoftë universitar, me sektorin e bizneseve që operojnë në këtë mes. Cili është roli juaj? Tani, ne si pjesë e pushtetit vendor nuk është se kemi një rol decisiv në këtë pikë, sepse politika qeveritare janë ato që vendosin se si do të përshtaten kurrikulat shkollore me sektort e biznesit, me nevojat e tregut të punës. Por ne mundohemi të bëjmë një ndërmjetësim në mënyrë që të përqasim nevojën e tregut të punës edhe kërkesën. Më herët ju keni organizuar dhe veprimtari të tjera, siç është panajiri i punës dhe i biznesit. Një praktik që ka ecur në hapat e parë, disi ndoshta me lëkundjet e veta të fillimit, më pas në vitet e mëpasme ka ecur i sigurt në organizimin dhe në përqasjen që kanë patur bizneset me këtë organizim. Çfarë mund të më thoni për ecurinë e organizimeve të tilla dhe efikasitetin që ata kanë? Po, është vërtet, panajiri i biznesit dhe i punës
u organizua vitin që kalaj për herë të dytë në bashkinë tonë. Normalisht është në fillimet e veta, por synimi jonë është që ta kthejmë në një traditë promovimin e biznesit edhe mundësinë që i ofrojmë biznesit, lehtësinë që i ofrojmë biznesit për të gjetur fuqi punëtore të kualifikuar nëpërmjet panajireve që ne organizojmë. Panajiri vitin e parë kur organizua nuk ishte një punë e lehtë, si çdo gjë në fillimet e veta, ishte i menduar të organizojë brenda ambienteve të bashkisë, ashtu sikur se u bë si vitin e parë, si vitin e dytë dhe mendohet që kështu të jetë tradita e këtij tip panajiri, duke pas parasysh që panajiret e tjera jashtë ambienteve organizohen tashmë me shumicë. Dhe në fillim që e vështirë. Bizneset e kishin të vështirë të mendonin që të vinin edhe të kërkonin ose të rekrutonin punonjës brenda ambienteve të një institucioni veçantë, por avash u përqafua edhe ideja jonë, nuk ishin pjesëmarrës vetëm biznese prodhuese apo shërbime të tjera, por pjesëmarrës patëm edhe institucionet financiare. Duke pas parasysh që është një pikë kyçe e gjetjes së investimeve nga ana e bizneseve. E të bërit biznes, natyrisht. Menduam që në këtë formë biznesi do kishte mundësinë përveç qëllimit kryesor që ishte gjetja e fuqisë punëtore, edhe mundësinë për të krijuar lidhje të reja me institucione financiare që ishin të ftuar atë. Vitin e parë ka pas rreth 30 biznese dhe institucione financiare pjesëmarrëse të ftuar, por një pikë tjetër e rëndësishme e panajirit ishte edhe pjesëmarrja e universitetit, i cili është një aset shumë i rëndësishëm, si për qytetin ashtu për bashkinë, por edhe e shkollave të formimit profesional. Tashmë shkollat e formimit profesional tek ne janë të fuqizohen për ditë më shumë, sepse është edhe një ndër politika që duket qeveritare në mënyrë që gama e profesioneve në treg të jetë të ndryshme, mos jenë vetëm persona që janë të formuar në anën e universitetit. Një rol të rëndësishëm këtu pat shkolla Hamdi Bushati, shkolla pyjore dhe shkolla austriake dhe disa të tjera, duke mos lënë në harresë edhe kurset private profesionale. Këtu u ofru mundësia që biznesi dhe këto student, këto nxënës të bashkëbisedonin, të dërgonin CV-t e tyre dhe u kriju një lidhje më lehtë midis biznesit dhe punëkërkuesve. Por pjesë e këtij panajiri, pjesë e rëndësishme e këtij panajiri është edhe pjesëmarrja e zyrës punës, zyrës rajonale të punësimit Shkodër, me cilën kemi një bashkëpunim të vazhdueshëm. Pra, roli juaj në këto organizime, siç është organizimi i punës dhe i biznesit, që fton biznese të ndryshme të paraqesin kërkesat, problemet, të bëjnë panoramën e tyre dhe natyrisht ta përballin atë me atë çfarë ju ofrohet, ju vë edhe në një rol shumë të bukur, shumë të veçantë, shumë kyç. Siç është roli i ndërmjetësit midis punëkërkuesit dhe punëdhënësit, për t'ia përcjell pastaj siç thoni ju zyrës së punës. Pra është një rol që ju e kryeni me një jo thjesht lehtësi, por paraqitni tek secila palë avantazhet dhe bëni prezant të gjitha kërkesat, apo jo? Absolutisht. Pjesë e panajirit është edhe një tavolinë rrumbullak që organizohet me përfaqësitë e bizneseve dhe kryetarin e Bashkisë Shkodër. Vitin e parë që është shumë e bukur, sepse morën pjesë shumë biznese të cilët paraqiten edhe ato nevojat e tyre, në fakt, pavarësisht suksesit të cilën ato e kanë arritur vetë sot, shumë gjëra mbeten për të rregulluar dhe shumë nevoja kanë edhe bizneset tashmë. U diskutua, shumë gjëra janë zgjidhur, shumë të tjera pra ka patur një histori të mirë në përballjen dhe paraqitjen e këtyre kërkesave? Po. Dhe ju e shikoni si një praktikë që do ta vazhdoni? Absolutisht po. Kjo është të mbash një marrëdhënie të vazhdueshme, harmonike
mes institucioneve publike dhe biznesit është kyçi i suksesit, besoj, sepse edhe biznesit i rritet besimi në institucionet publike, sikurse edhe pastaj bëhen edhe më të ndërgjegjshëm karshi detyrimeve që kanë edhe ndaj institucioneve vendore. Jasmin, përveç këtij organizimi ju keni realizuar edhe një organizim tjetër që lidhet kryesisht me zonat rurale dhe që ka të bëjë me një panajër agrobujqësor, ku edhe aty ka një përqasje të mjaft interesave, të mjaft prodhimeve e kanalizimeve të tyre tek bizneset të tjera që i përqafojnë këto prodhime dhe këto produkte bujqësore dhe kulturale. Tashmë e thash edhe më përpara, Bashkia e Shkodrës është një territor shumë i madh, shumë i larmishëm. Dhe është e nevojshme promovimi i këtyre territoreve, njohja ndoshta edhe nga ana e vetë qytetit, të qytetarëve për këto territore. Ekziston një mungesë dëshire, mundësie që vetë qytetarët të shkojnë dhe të shohin njësi të ndryshme administrative të bashkisë tonë. Dhe një ndër iniciativat tona është edhe promovimi i këtyre njësive administrative. Jo thjesht të dërgojmë njerëz që të shohin territore të bukura, sepse natyra jonë është e mrekullueshme, por edhe një mundësi për të promovuar trashëgimin kulturore, natyrore, produkte bujqësore dhe blegtorale, si dhe realitetet të reja agrobujqësore që tashmë kanë filluar hapat e tyre të para në përnjësi administrative. Në fakt, çfarë interesi paraqesin këto panajire, çfarë të veçantash kanë, sepse zona të ndryshme natyrisht kanë karakteristika të ndryshme. Absolutisht. Këto panajire në fakt organizohen në formën e festave, në formën e festave tradicionale të vetë zonës, ku nuk mund të mungojnë shfaqjet artistike, sportive, vizitat në objektet kulturore dhe natyrore, në mënyrë që të promovohen pjesë të ndryshme të natyrës dhe të zonës, si dhe prezantimi produkteve bujqësore blegtorale autoktone, por duke mos lënë gjithmonë në harresë edhe kulinarinë e këtyre zonave, e cila është e mrekullueshme, të cilën ne si të rinj ndoshta nuk e njohim, por kur shkojmë diku në një vend turistik, na pëlqen ta shijojmë. Në fakt janë organizuar disa nga këto biznese në zona të ndryshme. Ne kemi provuar vitin e kaluar me 2 panajire të tilla, njëri ka qenë në Gurtëzi dhe tjetri ka qenë në njësinë administrative Ana Malit. Dëshira e vetë vendasve për ta ribër aktivitetin na zgjoi ne edhe iniciativën tonë për ta përsëritur këtë aktivitet jo vetëm në 2 njësi, por në të gjitha njësitë administrative të Bashkisë Shkodër. Dhe si mjet do organizohet në 10 njësi administrative plus edhe qytetin. Por disa panajire janë organizuar, është organizuar në Velipoj, është organizuar në njësinë administrative Shal, kryesisht në fshatin e Thethit. Ne këtë muaj kemi në plan ta organizojmë këtë aktivitet në njësinë administrative Gurizi dhe njësinë administrative Shosh. Realisht unë ju ftoj të vini edhe ta shijoni edhe ta prekni vetë natyrën e këtyre vendeve, që është e mrekullueshme. Do ketë aktivitetin artistik, do ketë shijimin e produkteve të zonës, do ketë të promovuar dhe të paraqitur produktet autoktone, sikurse e thash, prodhimet bujqësore dhe blegtorale. Është një mrekullim vete. Po sa të interesuara janë bizneset tjera, për shembull restorantet ose diçka të tillë, për të tërhequr këto produkte në mënyrë që edhe prodhuesve të jepet një mundësi që të tregtojnë dhe ta kthejnë në produkt të vërtet monetar që biznesin ta vazhdojnë. Po. Tashmë promovimi i këtyre zonave është një çelës i rëndësishëm edhe për zhvillimin ekonomik dhe social të këtyre zonave, sepse duke u vënë në kontakt restorante të ndryshme si të qytetit, ashtu dhe të njësive administrative, me fermer, me prodhues të këtyre produkteve autoktone, është një mundësi fantastike për të bërë biznes, sepse lidhen kontrata të frytshme, ku fermeri e shet direkt produktin e vet dhe gjithashtu
restoranti merr një produkt kontrolluar, një produkt mirë dhe mund të paraqesë për klientët e vet diçka të veçantë, duke e rigjallëruar edhe më tej edhe më shumë kulturën tonë për të gatuar. Jasmina, vërtet është një sektor që gjallëron gjithmonë, sepse bizneset sado që të pësojnë ulëngritjet e tyre, ata patjetër që ekzistojnë, ato patjetër që do të zhvillohen, do të kenë ecurinë e tyre. Një punë që juve ju jep edhe impakte pozitive, por që ju përballen me sfidat tuaja. Cilat janë disa nga veprimtaritë e pritshme të afërta, përveç sa thatë organizimi i panajireve të agrobiznesit, diçka shumë e bukur do thosha, që lidhet me turizmin, që lidhet me interesin për natyrën, për produktet, diçka tjetër. Ju dje keni patur madje edhe një workshop me sa di? Po, kemi qenë pjesë e një workshopi të organizuar nga Azhë Renishi. Aktivitetet tona janë të larmishme, ashtu sikur se tham, nuk mund të themi që mbulojmë një fushë të ngushtë, fusha jone e veprimtarisë është e gjerë, dëshira jonë për të bashkëpunuar me institucionet e tjera gjithashtu është shumë e madhe, jemi gjithmonë të gatshëm për të ofruar ndihmën tonë edhe për të marrë edhe sugjerime dhe mendime nga ato që janë të mëdhenj dhe mund të na orientojnë gjithashtu edhe ne. Po, Jasmin, nëpërmjet kësaj bisede, jo vetëm që u njohëm me disa nga sektorët që prodhojnë, që zhvillojnë aktivitetin e tyre, por edhe me problemet, përballjet, se si paraqesin ato kërkesat, masa dhe shqetësimet e tyre gjithmonë në lidhje me të punësuarit që kërkojnë, edhe që ju shpeshherë bëheni një hallkë ndërlidhëse ndërmjet institucioneve, qoftë private apo shtetërore, siç është zyra e punës, por edhe me këtë pasuri kaq të madhe që ka zona jon, duke përfshirë të gjithë hartën e njësive administrative, por edhe aktivitetin tuaj. Një punë shumë e bukur, do thosha. Një punë aktive. Në fakt unë kisha kënaqësi që kisha në studio një zonjë profesioniste që lidhet direkt me punën e përditshme, me marrëdhëniet dhe me lehtësimin e shumë kërkesave ose problemeve që paraqesin, po zbutjen e burokracive, cilën ndërvështirësitë që has biznesi në të bërin biznes, në përditshmërinë e tij. Pra diçka shumë e bukur, por edhe shumë impenjative. Në minutat e Mirëmëngjes Shkodër unë dëshiroj t'ju falenderoj për praninë tuaj. Natyrisht edhe mesim gjithmonë me interes për këto aktivitete kaq të bukura, për këto pasqyrime me kaq vlerë që lidhen, që i dim po nganjëherë edhe i harrojmë, dhe që mund të drejtojmë interesin ton, jo vetëm si qytetar të thjesht, por edhe si njerëz që interesohen për të bërë biznes, për të kërkuar diçka, për të marrë një informacion, qoftë tek butimet tuaja, por edhe tek këto veprimtari të bukura dhe të larmishme. Edhe një herë, në emër të dëgjuesve, dëshiroj t'ju falenderoj për pjesëmarrjen në studion tonë dhe t'ju uroj punë të mbarë. Unë ju falenderoj jashtëmashtëm për mirëpritjen, për çdo gjë. Gjithashtu ju ftoj që t'jeni pjesë e organizimeve që ne si drejtori kemi këtë muaj, sikurse ju thash, njëri është me datën 22 në Gur të Zi dhe tjetri do pasojë në njësinë administrative Shosh me datën 29 qershor. Shpresoj që të vini dhe të kënaqeni me natyrën tonë. Natyrisht, Mirëmëngjes Shkodër është gjithmonë interesuar për promovimin e vlerave. Të falenderoj sërish, ishte kënaqësi. Faleminderit. Radio Shkodër. Publicitet. O po ç'përaj shkreta unë. O shofer, mbaj pak të lutem. Mbaj se do zbres. Duro deri te stacioni, o Zoe. Aman, mbaj se ashtu është puna. Kam marruar çunshti në zjarr.